Rilindja urbane mbërri në bashkinë Malsi e Madhe, aty ku mbrënda pak ditë është pritet të nisë puna për transformimin e qendrës së qytetit Koplikut. Janë 208 milion lekë të reja të financuara nga fondi zhvillimit rajoneve, të cilat do të transformojnë qendrën e kësaj bashkie, e cila për 25 vitesh nuk ka njohur asnjë investim. Ishte vetë ministri e zhvillimit urban, Glendina Gjermene, që pa nga afër zonën ku do të nisin punimet, të cilat e i cilësoi si hapi parë i zhvillimit të kësaj zone, me potenciale të mëdha zhvillime. I jep një frymëmarrje dhe një fizionomi tjetër këtij qyteti, përfshin kanalizimet, hapësira publike më shumë për qytetarët, gjelbërimin, ndriçimin, duke i dhënë gjallëri edhe duke nxitur edhe zhvillimin ekonomik të kësaj bashkie. Fondi për këtë projekt është 208 milion lek, ndërkohë që them që i bashkohet edhe projekteve të tjera të rilindjes urbane në këtë bashki, duke i zgjeruar apo duke i bërë më të bukura gjitha potencialet natyrore që kjo bashki ka. Këto 25 vite nuk është bërë absolutisht asgjë në Malsitë Madhe, asgjë konkrete për qytetarët, kështu që është projekt shumë mallor që vërtet do ndryshoj në cilësinë e jetës, po edhe syrin, një investim tjetër që po prapë me mbështetjen e ministres kena realizu bashkarisht me qendrën drejt finalizimit rruga Goraj Zagor. E pyetur për planet vendore, 26 bashkitë para e mbyllin brenda korrikut punën dhe më pas i miratojnë në këshillat bashkiak, tha Gjermene. Ajo foli edhe për proceset pasuese të punës për bashkitë mbetura. Jemi në të ratativa, qof me donator, si që janë ata zviceran që pas Malsisë Madhe të mund të bashkëpunojnë dhe për bashkitë të tjera në veri për t'i mbështetur, ndërkohë që edhe në buxhetin e vitit arshëm të Ministrisë Zhvillimit Urban kemi parashikuar ndihmën për bashkitë që vërtet të përmbyllet një herë mirë procesi planifikimit në nivel kombëtar dhe vendor në Shqipëri. Paralelisht, Gjermeni me drejtuesit vendor dhe deputetin e zonës inspektoi edhe rikonstruksionin e një pallate, investime parametrat e eficiencës e energjisë, model që si pasaj duhet të ndiqet në veri nga çdo njësi vendore. Vizitën e mbyllin në pikën turistike të Razmës, ku inspektoi ndërtimin e pedonales.